Nuk ka keqardhje më të madhe se një mundësi e humbur. Kjo thonje na kujton rëndësinë e shfrytëzimit maksimal të mundësive. Ajo shërben si një motivam i fuqishëm për të ndjekur në mënyrë aktive përpjekjet e dobishme dhe për të mos lënë që shanset e vlefshme të zhduken. Për të kuptuar më tej rëndësinë e kësaj thonje, le t'i drejtohemi Kuranit për sqarim. Në surën Hashr, ajeti 18, Allahu thot: O ju që besuat, kini frikë Allahun, dhe le të shikojë çdo njeri se çfarë ka përgatitur për nesër, dhe kini frikë Allahun. Vërtet, Allahu është i njohur me atë që punoni. Ky ajet thekson rëndësinë të qenit i ndërgjegjshëm për veprimet tona dhe pasojat e tyre. Na nxit të mendojmë për veprat tona dhe të shfrytëzojmë sa më shumë kohën tonë në këtë botë, pasi do të mbajmë përgjegjësi për zgjedhjet tona. Në mënyrë të ngjashme, në surën Mumtehana, ajeti 1, Allahu thot: O ju që besuat, mos i merrni për miq armiqtë e mi dhe armiqtë tuaj, duke u dhënë atyre dashuri, ndërsa ata nuk besuan në atë që ju erdhi e vërteta. Ky ajet na rikujton që të mos humbasim rastin për të bërë dallimin midis atyre që janë aleatë të vërtetë dhe atyre që kundërshtojnë të vërtetën. Ai thekson rëndësinë e rreshtimit të vetes me ata që mbështesin parimet e besimit dhe të drejtësisë. Duke menduar mbi këto ajete, mund të kuptojmë urtësinë e thellë që qëndron pas deklaratës së Imam Aliut. Kjo thonje shërben si një përkujtesë se mundësitë në jetë janë të çmuara dhe nuk duhet të humben. Na nxit që të shfrytëzojmë rastin për të kryer vepra të mira, për të kërkuar dituri dhe për të forcuar marrëdhëniet tona me Allahun. Duke vepruar kështu, ne mund të shmangim keqardhjen dhe pikëllimin e thellë që shoqëron humbjen e mundësive të vlefshme. Imam Aliu, i njohur për diturinë dhe urtësinë e tij të pamas, e kuptoi rëndësinë e shfrytëzimit maksimal të çdo mundësie. Jeta e tij shërben si një shembull i ndritshëm i dikujt që përqafoi çdo shans për t'i shërbyer Allahut dhe për ta përfituar njerëzimi. Ai ishte një shembull i diturisë, drejtësisë dhe devotshmërisë dhe mësimet e tij vazhdojnë të frymëzojnë myslimanët e të gjitha brezave. Si mysliman, ne duhet të mendojmë mbi këtë thënie dhe të përpiqemi ta jetojmë jetën tonë me qëllim dhe synim. Ne duhet të shfrytëzojmë çdo mundësi për të kërkuar dituri, për të kryer vepra të mira dhe për të forcuar marrëdhëniet tona me Allahun. Duke vepruar kështu, ne mund të shmangim keqardhjen dhe pikëllimin që vjen nga rastet e humbura dhe në vend të kësaj të përjetojmë përmbushjen dhe kënaqësinë që lindin nga shfrytëzimi maksimal i çdo momenti. Allahu na dhënë urtësinë për të njohur dhe shfrytëzuar mundësitë e vlefshme dhe na bekoft me aftësinë për të shfrytëzuar sa më shumë kohën tonë në këtë botë.